Jemi në fermën Zabeli, në fshatin Zabeli Olt. Unë jam Alban Brahimi, fermer, që 10 vite. Kemi 24 lop shumë shtore edhe disa mështjera bardh të i rritë për prodhem. Higjienës i kushtojmë rëndësi, në mëngjes bëhet largimi i plehut, do më përgatitja për mielje dhe vazhdojmë gradualisht me punë tjera që janë vazhdimësi e mëngjesit deri në përfundimin e tyne. Kemi ajruese të mjaftueshme edhe rahati në shtrat. Largimin e plehut e bëjmë në mënyrë automatike, do më bëhet disa herë në ditë, varësisht sa çdo 3 orë, është automatikisht, do më thotë që e ban largimin të plehut, kështu që mundohem me mojt higjienën mjaftueshëm. Mieljen e bëjmë me makina mielse, bëhet fillimisht pastrimi i makinave, pastrohet xhiri i lopës, edhe fillojmë gradualisht deri në përfundimin. Pas mieljes zakonisht si çdo herë bëhet prap pastrimi që shumështi do të na del sa më cilësor, sa më i pastër. Kontrollat prej veterinerëve janë ku pas kohe, deri tash s'kena pas probleme, i kushtojmë rëndësi maksimum asaj çështje, se po shohim çfarë po ndodh me smundjen e tuberkulozit, kështu që mundohem me qenë sa më shumë të kujdesshëm. Unë zakonisht lopët i blej prej fermave që janë të sigurta, do të thotë që janë të licencuara, edhe i ftoj të gjithë fermerët që nëse ka nevojë me blej, le të blejnë te fermat të licencuara që janë të kontrolluara, jo prej tregjeve ilegale.